Por jo vetëm me këto personazhe publike, ndodhin pak a shumë dhe me këto fenomenet e Big Brother. Për shembull, është rasti pik, pa dashur me i bu marketing, palas. Dalim të kjo pjesa që ata kanë një jetë, futen aty dhe krijojnë diçka tjetër me dikë tjetër. E kupton? Po nëse plasim për jetë gjatësinë e tyre, ma gjejnë do shta një qift përveç Angel dhe Sara që duken si janë të lumtur, sepse nuk mund të him dhe një jetë private të shojnë, po të pak të në matë sa kemi pa në rjetët sociale. Ma gjejnë Greta një qift, aman që i ka rezistu kohës edhe këtyre para gjukimeve. Unë jam keq nga showbizi, prandaj mund ta ndihmosh ti më shumë. Unë jam keq nga showbizi, por ti do na ndihmosh pak më shumë. Pra thuaj që bëhet edhe për show.